Në një kohë kur komunikimi shpesh herë llogaritet si ura lidhëse mes njerëzimit, libri Aftësitë komunikuese të Muhamedit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, sjell një pasqyrë të qartë se si modeli i profetit është udhërrëfyes edhe sot. Do të flasim për rëndësinë e këtij librit, për mbajtjen e librit dhe komunikimin në Islam, mesazhi që jep në fakt ky libër, të shkruar nga autori Hasan Baftiari, teolog i njohur, i cili shpesh herë na ka nderuar me prezencën e tij me tema të ndryshme që jemi munduar t'i trajtojmë në kuadër të emisionit Ritmi i ditës. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, shpresoj të kalojmë bukur. Është kënaqësi që t'ju kemi pranë për një sukses tuaj të radhës, për botimin e fundit Aftësitë komunikuese të Muhamedit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Çfarë ju shtyu që të shkruani rreth këtij libri? Studimi analitik më saktë. Fillimisht do t'ju uroja studentëve fillimin e vitit të ri akademik. Po. Me shpresë që ata të kenë një rrugtim të suksesshëm të dijes, të qëndresës në dije, në këtë rrugë të gjatë dhe pafund, dhe me shpresë që ata të jenë më të suksesshëm në jetë dhe më të dobishëm për shoqërinë. Ajo që më shtiu të mirë me këtë temë, padyshim se kur lexon komunikologjinë moderne, e cila është e shekullit 19, më saktësisht, do të shohësh se aty një fokus shumë i madh i jepet fjalës, bukurisë të fjalës, artën të folurit, por që mungon të diçka. Dhe pastaj shumica autorëve sikur dëshirojnë të thonë se u zbulua tani komunikimi. Do të thonë mënyra se si komunikojnë njerëzit, komunikimi jo verbal apo gjuha e trupit. Por që u mundova t'ju them se nuk është kështu. Me këtë studim, padyshimi i cili është monitoruar nga dy mentor, një nga Egjipti dhe një nga Kutsi i Palestinës, që të dy ekspertë të kësaj lëmie, edhe të jetës së profetit, po edhe të komunikologjisë në jetën e profetit. Dhe arrita t'ju tregoj në këtë libër se profeti dëgjonte me sy dhe pikturonte me fjalë. Arrita t'ju tregoj se ajo e cila komunikimin e bën më të lartë është përputhshmëria e fjalës me veprat. Dhe ajo që e bën më të veçantë është kur i flet veshit, të dëgjoj zemra dhe të ngrohet shpirti. Këtë e bënte vetëm profeti i Zotit. Do flasim më gjerësisht më saktë për disa edhe kapituj edhe disa fjali të rëndësishme, ndoshta edhe që ke cekur në brendi, por cilat janë, në cilat burime në fakt janë mbështetur te hadithet, sirat apo literatura bashkëkohore islame? Padyshim se burimi kryesor ka qenë Kurani dhe pastaj hadithet profetike, duke i konsultuar të gjitha koleksionet e hadithit, duke filluar nga Buhariu, Muslimi, Tirmidhiu, Ebu Daudi, Nesaiu, Ibn Majah, Imam Ahmedi. Pra të gjithë këta koleksione që i kam konsultuar unë, kanë 57.000 hadithe. Dhe nga ta vetëm 5.000 kanë të bëjnë me adhurimin, tjerat kanë të bëjnë me pjesën e morales, sjelljes dhe komunikimit me njerëz. Padyshim duke mos e hedhur poshtë edhe bibliotekën e konsultuar nga universitetet më të mëdha botërore që kanë të bëjnë me komunikologjinë moderne, dhe aty duke bërë një komparacion mes kësaj dhe asaj profetike, dhe duke parë parasysh se duke konsultuar të gjithë librat burimor që janë për jetën e profetit Muhammed, duke filluar nga Ibn Ishaq, Ibn Halduni, autorët e parë mbi jetën e profetit, dhe pastaj me radhë gjerit tek librat më të ri. Tamam studim analitik. Padyshim për arsye se na i qasemi personalitetit më të mirë të njerëzimit, njeriut më të mirë që ka shkelur mbi to, dhe nuk bën që kur të shkruajmë ose të themi diçka për të mos jetë ashtu. Pra, do e shgjejmë në komunikologjinë moderne dhe pastaj të njëjtën do e konfirmojmë me hadith, dhe është diçka e lehtë për arsye se Muhamedi alayhi salatu wassalam është personaliteti vetëm në historinë njerëzore që çdo gjë në jetën e tij është e shkruar. Nuk mund të thuhet se këtu parashihet të jetë kështu, jo. Çdo gjë është e dokumentuar dhe jeta e tij është shkruar në shumë libra, në shumë hadithe, kanë folur shokët e tij shumë për të
për çdo lëvizje të tij, pra 23 vite të profecisë, çdo lëvizje e profetit është e dokumentuar në hadith. Sigurisht që për t'i kompletuar gjitha këto që përmende paraprakisht, të është dashur kohë, apo jo? Sa ka qenë koha e limituar, ndoshta që je munduar t'i përmbledhësh gjitha këto dhe në fund t'i kompletosh në këtë studim? Me plus minus mbi 4 vjetë. Mbi 4 vite? Mbi 4 vite, po. Me gjitha këto bashkëpunime që përmendet? Padyshim. 4 vite punë të përditshme, duke pas parasysh se ti shkruan, bën një analizë, mundosh të bësh një komparacion mes ndonjë teme, padyshim, por që e sheh në fund se nuk është ajo. Dhe pastaj kthesh prej fillimit. Ke parasysh, domethënë 4 vite mirët me analiza, me studime, për arsye se po shkruan për diçka shumë të veçantë. Nuk po shkruan për diçka tjetër që edhe nëse gabojmë, çfarë të bëjmë ne, jemi autorë dhe do gabojmë. Por jo, këtu po shkruan për profetin dhe duhet të gjesh shumë burime që vërtetojnë atë që e thua. Dhe padyshim se na kanë marrë 4 vite me mbështetjen e familjes, padyshim se 4 vite ti largohesh nga disa obligime që janë të patjetërsueshme, na këtë gjithë jemi familjarë dhe e dim, dhe qasja në këtë libër ka kërkuar një koncentrim shumë të madh, ka kërkuar hulumtim, udhëtime dhe kështu me radhë, dhe derisa në fund u botua. Pastaj e veçanta e këtij libri është se në asnjë gjuhë të botës nuk ka këtë temë. Nuk ka shkruar askush për komunikologjinë. Është i pari i tillë në gjuhën shqipe. Edhe fillimisht është promovuar në arabisht dhe pastaj është përkthyer në shqip. Pra unë fillimisht e kam shkruar në arabisht. E ke menduar ta përkthesh edhe në gjuhën angleze, sepse mendoj që është i domosdoshëm, i nevojshëm për gjithë, sepse profeti Muhamet është shembull për gjithë njerëzimin dhe jo vetëm për... Nuk e kam menduar, por nuk e kam përjashtuar. Pra, nuk mund të them se e kam menduar tani të flas gjëra që nuk janë të vërteta. Nuk e kam menduar. E di që është menduar dhe është diskutuar me ca profesor që përkthehet bosnjakisht, për arsye se nëse lexojmë për profetin e Zotit do të gjesh se në pjesë të ndryshme të jetës është folë për komunikologjinë, pra është folë për body language, është folë për shikimin me sy, është folë për vizatimin e jetën e profetit, por nuk ka ndonjë libër që i përfshin të gjitha. Pra 3 konditat kryesore të komunikologjisë, pra verbale, jo verbale dhe të shkruar. Dhe këtu në këtë libër pra janë përfshi që të treja. Si mund ta përkufizoni me pak fjalë komunikimin e profetit Muhammed a.s. Profeti Muhammed a.s. ishte ai që fliste shumë pak. Thoshte shumë gjëra dhe komunikimi i tij ishte i butë, i drejtë, i cili dëgjoheshte me vesh, por dëgjoheshte edhe me zemër, dhe përçonte ngrohtësinë e shpirtit dhe jepte siguri bashkëbiseduesit që jetë shumë i qetë dhe të shprehet. Lishme, ke parasysh se shumica e njerëzve kur gjinden para një personaliteti të madh, të humben fjalët ndonjëherë. Ndoshta kur të dash nga takimi thuaj pse sa thash këtë, I dërguari i Allahut e bën të bashkëbiseduesin që ai të shprehet lishëm, të thotë gjithçka. Mos të ketë frikë. Zbriste në nivelin e tij. I nxirrte fjalët nga ai. Çdo gjë që ai dëshironte të thoshte e nxirrte pejgamberi sa fjalët. Dhe pastaj fliste me një modesti shumë të madhe. Ju fliste njerëzve në nivelin të cilët ata e kishin. Dhe pastaj qëllimi final i profetit e Zotit ishte t'u fitojë zemrat dhe shpirtin, dhe të dinë qetësi dhe ata të shpëtojnë nga kthetrat e pabesimit, duke i njoftuar me besimin e vërtet, duke i njoftuar me Zotin, për arsye se ti kur i njofton njerëzit me Zotin dhe i beson, i njofton njerëzit me të vërtetën absolute, pra Kur'anin, Islamin. Padyshim se duhet të kesh një komunikologji shumë të fuqishme, që tu flasësh qartë, mirë, butë dhe drejtë. Pastaj e veçanta e profetit të Zotit ishte që ai fliste me vepra. Pra fjalët e tij korrespondonin me veprat. Nuk fliste gjëra të cilat njerëzit nuk i shihnin. Për arsye se ai edukoi sahabët, njerëzit shohin me sy. Cilat ishin ndër tiparet kryesore që e kanë karakterizuar dhe që i ke shpalosur këtu në libër?
Tiparet kryesore të profetit Muhammed alayhi salatu wassalam padyshim se janë të folurit drejt dhe qartë, të dëgjuarit me vëmendje, njerëzit shohin me vesh. Ai ishte i vetmi në gjithë historinë njerëzore, gjerë më sot, i cili pikturonte me fjalë. Neve sot lexojmë hadithet e pejgamberit alayhis salam për ndonjë vepër, as pak s'ke nevojë të thuash se çfarë duhet të bëhet. Aq bukur janë të radhitura fjalët se vetë bën. Kur lexon hadithet e adhurimeve, shembull, askush nga transmetuesit e fundit dhe komentuesit e fundit se kanë pa profetin e Zotit. Por e komentojnë në atë mënyrë që sikur e ka pa. Flet sikur e ka pa, se i dërguari i Allahut pikturonte me fjalë. Interesante kjo, që po e përsërisni vazhdimisht dhe po e imagjinoj. Po, ai fliste në atë mënyrë që e dinte shumë mirë se fjalët e tij do të përcillen. Po. Dhe Islami do të jetë gjerë në ditën e fundit në këtë botë. Dhe e dinte se ata fjalë do i dëgjojnë dhe do i lexojnë njerëz të cilët nuk e kanë pas shansën me taku. Por që do të jenë i thartë të tij, do të jetojnë me traditën e tij. Dhe ata duhet me praktiku Islamin sikur me e pa, sikur me e dëgju nga profeti. Dhe nëse lexoni hadithet e profetit, do të shihni se ai në atë mënyrë flet. Në atë mënyrë komunikon edhe me ty. Ti e lexon hadithin e paraftyron se profeti i Zotit me ty po flet. Ty po të drejtohet. Njëjtën si ja tha edhe baba i vet Muhammed Iqbalit. Muhammed Iqbal një poet i madh indus pakistanes. Dhe në periudhën kohore kur ishte më i ri, ishte një poet, dhe më shkruante, por jo aq sa shkruajti në kohën e fundit. Por nga se ai ishte shumë i dhënë pas shkencave islame, e pyeti një ditë babën e vet, tha si të lexoj Kur'an? Tha lexoje sikur me të zbrit ty. Pra nuk mund ta kuptosh hadithin e profetit nëse nuk lexon sikur me të fol ty. E profeti i Zotit në hadith fliste ty, për këtë ai pikturonte me fjalë. Ai dëgjonte me sy. Ai mësonte sahabët se njerëzit do të dëgjojnë me sy, s'kan dëshirë ata thjesht me dëgju fjalë. Ata kanë me dëgju me sy, pra dojnë me të pa. Duhet fjalët e tua të jenë të barabarta me veprat. Pra fol me vepra. Nëse fjalët e tua janë të pakta, le të flasin veprat e tua. Ka ndonjë shembull konkret nga jeta e tij që e ke përmbledh në këtë libër? Libri ka shumë shembuj, ka gjëra të cilat ki parasysh 23 vitet e profetit, çdo gjë është e bukur. Çdo gjë është e veçantë. Çdo gjë është një pikturë në vetvete. Ajo që është më e bukur që mua më ka pëlqyer shumë, pra janë dy raste. Ajo që është përmendur në libër, pra profetin e Zotit e kanë pyetur sa njerëz, kanë qenë sa shok dhe e kanë pyetur i dërguari i Zotit cili është njeriu më i mirë. Pra e ke parasysh ai muhabeti kur rrim bashkë. Ai me formë më të bukur, me shumë pak fjalë, me shumë urtësi, me shumë drejtësi, me shumë mesazh të fuqishëm tha, njeriu më i mirë nga të gjithë njerëzit është ai nga goja dhe dora të cilët janë rahat njerëzit tjerë. Kaq. Kurse një tjetër pastaj doli nga po i njëjti grup dhe qëndroi vetëm me profetin e Zotit, tha, o i dërguari i Zotit, tha, më këshillo vetëm mua. Tha, ti thuaje të vërtetën edhe nëse është kundër teje. Kjo është e përmendur. Ata që nuk e kanë përmendur në libër për arsye se përmendet vetëm me një libër të një autori turk. Edhe ajo është arsyeja që se ke përsëritur? Po, nuk e kam përsëritur për arsye se në librat bazë të historisë islame nuk përmendet si ndodhi. Edhe pse ndodhia në aspektin gjeografik i takon asaj pjesës ku unë kam dashur ta them, por nuk e kam përmend. Është komunikimi i profetit të Zotit pas shërimit të Mekës. Dhe kjo është kulmi i një dashurie, kulmi i një romance, kulmi i një ndjenje, kulmi i një diçka të bukur, kulmi i diçka që njerëzit mund të ndalen dhe të mbet pa frymë në moment. Pra çfarë mund të bëjë një njeri me një fjalë. Kur shirua Mekja, padyshim se shokët e profetit, çdo njeri shkoi në shtëpinë e vet që ja kishin uzurpuar, kishin konfiskuar mushrikët. Dhe profeti i Zotit nuk shkonte askund. Dhe tha, i dërguari i Zotit, po ti
nuk të shkosh në shtëpinë tënde. Tha shtëpinë time e kanë marrë djemtë e axhës tim. Dhe ata ja kanë shit dikuj tjetër. Tha ki tjetri që e ka ble, ki s'ka fajin. Si mund ta nxjerrë njeriu nga shtëpia. Nga se ky e ka blet, kishin qenë djemtë e axhës tim, okay, do kthehesh, po tani nuk kthehem. Biseda fillon krejt këtu. Aty i thanë neve ti duhet me ta ndërtu një çadër, një shator, në dokund. Dhe këtu kulmon ajo më e madhja. Tha ku ta bëjmë çadrën? Tha afër varrit të Hatixhës. Kjo është, unë kur e kam lexuar këtë pjesë, domethënë, është diçka shumë e veçantë. Pra, asnjëherë nuk e harroj njeriu që çdo gjë sakrifikoi për profetin. Asnjëherë, në asnjë moment, në asnjë bisedë. Sipas historianëve islam, Hatixha ishte miliardere. Një grua që kishte shumë biznese të fuqishme. Dhe kur ata i përpjestojnë ata biznesat, ata ardhura vjetore me valutat moderne, thuhet se Hatixha ishte miliardere, jo milionere, miliardere. Dhe ajo komplet atë pasuri, atë fuqi, ajo e investoi për mesazhin e profetit. Për dashurinë që kishte për bashkëshortin, për Zotin, për të mirën e njerëzve, për shoqërinë, dhe jo rastësisht, më falni. Po, pa merak, se po ju shoh që edhe emocionet nga pak edhe... Jo rastësisht në çastet e fundit të jetës së Hatixhës, erdhi meleku i shpallit para Xhibrili alayhis salam në tokë dhe i tha profetit të Zotit, Zoti i bën selam Hatixhës. Dhe këtu njeriu duhet të ndalet me një komunikim nga qielli për tokën, nga krijuesi për një krijesë. Se fundit pasuria e Hatixhës ishte nga risku i Zotit. Pse duhet ta falenderoj për diçka që unë ta kam dhënë. Okej, e ke investuar në diçka të bukur dhe dobishme, por unë ta kam dhënë. Por e bukura e pasurisë nuk është ta japësh hala pa e pas. Merre një herë preke, bëje tëndën, e pastaj jepi, shife si është. Nga se bukuria këtu shifet, Hatixha pasi e kishte, posedonte dhe pastaj e dha. Tha Zoti të ka bë selam dhe unë gjithmonë jam dalë, e kam meditu, nuk e kam shkruar këtë komunikim qiellor me një antar të shoqërisë në kohën e profetit, si ka mund të ndihet në atë moment Hatixha. Pra, janë ndjenja që nuk po shkruan për arsye se si ka ndodhur te kujt tjetër i cili pastaj do të bashkruante ndjenjen, ajo vdiq pastaj. Pra, sa e madhe ka qenë ajo grua, e cila ka komunikuar për çdo ditë me profetin e Zotit, ka investuar çdo ditë në misionin e profetit të Zotit, mirë po edhe profeti i Zotit nuk e harroi asnjëherë. Si mund të ndikoj në fakt modeli i profetit Muhammed në shoqërinë moderne sot dhe në marrëdhëniet familjare të sotshme? Shiqo, shoqëria nuk e ka mungesën e informacionit. E ka mungesën e një komunikimi të shëndetshëm. Komunikimi i shëndetshëm është të folurit but pa e ngritë zërin dhe të dëgjuarit me kujdes. Neve në shumtën e rasteve nuk e dëgjojmë bisedën për të përfituar dhe për të ndale me kujtu se çfarë duhet me thonë, por neve dëgjojmë për të përgjigjë dhe për të komentuar. Dhe këtë na i ka bërë gjithmonë e marrim një bisedë, e dëgjojmë dhe minjëherë përgjigjemi. Nuk ndalemi të respektojmë atë cilësinë profetike të dëgjuarit me kujdes. Edhe të analizojmë para se mu përgjigjë. Padyshim, pastaj nëse ti e dëgjon një informat, e dëgjon një bisedë shumë me kujdes, po ti duhet ta dish vetë, a je ti për të përgjigjur për këtë bisedë ose jo. Jo për çdo gjë duhet të thuash diçka. Ndonjëherë mos të thuash asgjë është më e mirë. Dhe është më e dobishme. Jo, kurse kur thua diçka mund ta prishësh çdo gjë. Edhe zënkat familjare, edhe ata grindjet e ndryshme, edhe ai komunikimi verbal i rand, është si rezultat i asaj që neve e kemi larguar një cilësi shumë të bukur nga komunikimi. Moralin në komunikim, sjellja në komunikim. Komunikim nuk është vetëm thjesht dalja e zërit nga goja, për sjellja tek dëgjuesi,
dhe pranimi i tij, s'më intereson si e pranon, thjesht unë e thash. Jo, profeti i Allahut kujdeseshte që edhe kur ta them si ka kuptuar edhe ai, që mos ta kuptoj gabim. Se nëse e kupton gabim, nuk kemi përfituar. S'ka përfituar ai. Pra thjesht është hidhru. Pra nuk e themi fjalën, neve sot jetojmë në atë model, unë e kam për detyrë me ta thonë se kam për detyrë me e kuptu për ty. Kuptoj e ti vetë. Shumë e vërtet. Shumë e saktë. Kreto ne nuk e kemi për detyrë me e kuptu për tjetrin. Ne kemi për detyrë me e thonë formën më të bukur. Por na po e gabojmë formën. Na po e gabojmë formën. Thuaj ti në formën më të bukur, paraqit një model të mirë, paraqit një art në të folur, paraqit një butësi, një mëshirë, një urtësi, dhe pastaj lere shpirti dhe zemrën ta gjykoj. Nuk ka mundësi fjalën e butë, të sinqertë dhe të drejtë mos të ndikojë te zemra e tjetrit për kashje. Nuk ka mundësi. Absurd. Për arsye se gjithmonë kur njeriu e flet të vërtetën, e thot në mënyrë të butë dhe të urtë, ndikon te shpirti i atij tjetrit. E në veçanti kur na mundohemi të ndjekim profetin e Zotit. Për arsye se Zoti na kërkoi neve ta ndjekim atë, jo thjesht ta marrim si model. Janë të dobishme gjëra të cilat duhet marrë si model. Pra, si hante buk profeti, si vishej, si flinte, si rrinte. Këto janë gjëra janë të bukura, janë të dobishme, padyshim se ka mesazhe edhe nga ata gjëra. Por ta ndjekish profetin janë shumë gjëra tjera. E ndjekim në profetin si e dëgjonte ezanin, për shembull. Komunikimi i një muezini, një ftuesi për shpëtim nga xhamit për publikun. Është komunikimi më i keq kuptuar në botë nga muslimanët. Muezini komunikon me muslimanët. Si përgjigjet askush. Përgjigjen njerëzit, po pse nuk përgjigjen të gjithë? Ke parasysh çfarë thuhet në ezan dhe njerëzit nuk përgjigjen. Në ezan thuhet ejani në shpëtim. Dhe ti nuk përgjigjesh. Këndej moton shpëtimin, don të shpëtosh në këtë botë dhe në botën tjetër, padyshim se është pafund ajo tjetra, nuk ka fund. E qartë. Thjesht edhe kjo është pjesë e formës së komunikimit, se si duhet t'i qasësh komunikimit, kuptohet, edhe kjo që përmendet ezanit, se si duhet të komunikohet në një forme, si duhet t'ju përgjigjemi ezanit dhe kështu me radhë. Po, më thuaj zoti Bafqari, çfarë ke mësuar personalisht ti gjatë shkrimit të këtij librit dhe çfarë të ka ngelur ashtu në mendje që çdo herë do e marrësh pas vetës? Ajo që më ka ngelur mua dhe mendoj dhe do punoj të bëj çmos që ta marr me vete, thjesht ta paraqes është se bota dëgjon me sy dhe fjalë duhet të korrespondojnë me vepra. Në qoftë se fjalët e një folsi, në veçanti një hoxhës, një teologut islam, një misionarit islam, nuk i korrespondojnë fjalët me veprat, është bosh muhabeti. Është komplet bosh. Për arsye se edhe Zoti na ka porositë, mos e flisni atë që nuk e punoni. Nëse dëshiron të jesh model, të jesh shembulltyr, që njerëzit të marrin për model për shembull, atëherë fol atë që e punon, ose fol me vepra. A mendon se një prej krizave të shoqërisë sonë është mungesa e komunikimit të shëndosh, që realisht mungon? Padyshim. Mungesa e komunikimit të shëndosh nuk është mungesë informacioni. Mungesa e komunikimit të shëndosh e bën njeriu të jetë më grindavec, ta ngrit zërin, mendon se më i padurueshëm. Mendon se me ngritjen e zërit do e binte atë tjetrin, se muhabeti që po e tregon është shumë i rëndësishëm, nuk rriten lulet me bubullima, po me shi, edhe jo me shiun që bie rebesh, po me atë të qetin, se shiu që bie rebesh i prish lulet. Shembulli konkret. Pra, duhet në çdo gjë të ketë butësi, urtësi, argument, model, shembull. Profeti i Zotit ishte shembull, shembulltyr. Njerëzit e dëgjonin, qetësoheshin. Pra në Medinën e profetit të Zotit nuk jetonin vetëm musliman. Jetonin një musliman dhe ata tre lloj.
ishin qifutët, që na i kemi njohur ta kush janë qifutët, kështu kanë qenë hanë zaman, po flas me gjuhën e popullit, kështu kanë qenë sa herë. Njerëz të cilët kanë tradhtu, kanë prish kontratat, kanë prish marrëveshjet, kanë vrarë njerëz, kanë keqtrajtuar njerëz, kanë uzurpu pasuri, kanë mashtru në tregti dhe shumë gjëra tjera. Të njëjtë kanë qenë sa herë. Kanë qenë mushrikët, politeistët, të cilët nuk e kanë besuar dhe i kanë bërë dame lufta, dhe kanë qenë hipokritët. Ata të cilët shiteshin se janë musliman dhe në fakt nuk ishin musliman dhe qëndronin në xhami me profetin. Dhe e bukura e krejt kësaj aty ku ishte, se profeti i dinte kush janë dhe nuk i përmendi asnjëherë. I dinte kush janë. Asnjëherë nuk ju tha me qëllim që njerëzit mësojnë që ka filluar profeti ti përjashtojnë njerëzit nga xhamia, nga shoqëria, po të bëj dallim, jo. Ju fliste biles arriti gjeri në atë gradë sa që djali njërit nga ata më të mëdhej të hipokritëve. Thuhet se ishte Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Kur vdiq, profeti i Zotit din se ai do shkojnë zjarr, se ai është munafik, është hipokrit. Pra ai ka ardhur me dyftësi, domethënë ka fshehur mosbesimin për ta reklamuar besimin. Djali vet i tha të dërguarit të Zotit, tha i dërguari i Zotit tha, ama jep tha xhubën atë mantellin tënd, tha t'ja bëj qefim pa besim, tha ndoshta Zoti e mëshiron. Profeti i Zotit nuk i tha, po babai ka vdekur qafir që mëshirë kërkon. Por jo, për mos t'ia thyer zemrën e djalit vetë hoqi mantellin java, tha po s'ka problem. Është shembull ideal, definitivisht shembull konkret që çdo kush, sidomos të rinjët, duhet të jenë më të informuar, të paktën të lexojnë libra për të. Dhe një mundësi e mirë padyshim që është edhe pikërisht ky libër. Po më thuaj, çfarë dallon nga botimet e tjera studimin analitik aftësitë komunikuese të Muhamedit? Komunikimi është zemra e një veprimtarie, është shpirti i një mesazhi. Zoti komunikoi me tokën, njeriu i tokës komunikon me thartë e vet, me njerëzit të cilët duhet me besu dhe duhet me njohë të vërtetën. Ajo që e dallon këtë botim nga tjerat, janë si më i mirë. Padyshim se ka libra, të gjithë librat që janë shkruar për profetin janë më të mirë se ky libër, pa pikë dyshimi, por ajo që e dallon këtë libër, këtë botim nga botimet e tjera është se është i vetmi. Pra nuk mund të krahasohet. Nuk mund të krahasohet për temën, jo për shkrimin, padyshim se tjerat janë më të mira, por kjo është i vetmi i këtij lloji, pra është i vetmi në këtë temë, nuk ka dy. Dhe tani ata të cilët dëshirojnë të lexojnë për komunikologjinë në jetën e profetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk kanë mundësi të lexojnë diçka tjetër, duhet patjetër këtë ta lexojnë ose do lexojnë copëza studimi ose punime seminarike, esej të ndryshme, padyshim se po. Ka ashtu. Përveç që mund të shërbejë edhe studentëve, kuptohet. Padyshim. Por edhe gjithë njerëzimit unë do e quaja, sepse sa më shumë të dish rreth profeti i Zotit ishte model për të ndjekur. Prandaj. Allahu fuqiplot na ka thënë Kur'an laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju tek profeti i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e keni shembulltyrën më të mirë. Shembullin më të mirë. Ajo që duhet më shumë të ndiqet është të folurit. Komunikimi me njerëzit. Për arsye se neve dim me fol, po s'dim u kuptu. Na dim mja tregu muhabetin, por nuk kemi durim mja ndëgju dertin. Na thjesht flasim, por nuk kuptohemi. Profeti i Zotit thoshte mos fol në qoftë se mendon se nuk kuptohesh. Fol but dhe mundohu të flasësh njeriu me qëllim që të kuptoheni, me qëllim që të arrijmë mesazhin tek njëri tjetri. Dhe le të jetë kuptimi me qëllim që të arrijë kënaqësia e Zotit nga kjo bisedë. Nëse nuk keni qëllim që të arrini kënaqësinë e Zotit, është kot muhabeti dhe kot tëra ata minuta që keni humb, ose atë orë, ose atë çast që e keni humb. Pra gjithmonë për çdo një vepër duhet njeriu të ketë një qëllim, të ketë një objektiv, pse e bën ti këtë. Pra kur ta ketë objektivin e qartë, komunikimi bëhet më i mirë. Të folurit bëhet më i mirë. Atëherë, po, pikturon me fjalë dhe sheh me sy. Profeti i Zotit është model për na muslimanat, kurse na muslimanat jemi model për tjerët. Atëherë na duhet të dimë se çfarë Islami paraqesin tek tjerët. Dikush na i shon profetin, nuk na i shon profetin.
s'ka fuqi me shoh profetin. Profetin të cilin e kanë lavdruar të tjerë që se kanë besu më shumë se ata që e kanë besu. Ata na shojnë neve. Këtë lloj islami e kemi paraqit neve. Këtë lloj modeli kemi paraqit. Si në familjet tona, si në lagjet tona, si në komshi, kur neve nuk interesomi, profeti Zotit Zabur thoshte, ai cili jeton në shtëpinë e vet rahat dhe komshiu tjetër vuan nga unësia, ka një det, ka një siklet, dhe ti nuk interesohesh për komshiun tonë, nuk je prej pjesës dhe shoqërisë time. Nuk je nga umeti im. A interesohemi neve për komshiun? Neve mund me na dek komshiu për barna, që janë shumë pak lek, ose mundet me vdek për buk, nas nuk e dim. Për arsye se na nuk komunikojmë me komshit. Ne nuk i pyesim për hallat, nuk i pyesim për dertët, nuk i ftojmë në evenimentet tona familjare, as nuk shkojmë në evenimentet tyre familjare. Mos flasim për ato komshi që i kemi pak më larg. E kemi haru Palestinën, e kemi haru Gazën, ka vdek empatia, ka vdek njerëz gjillëku, po shifet se ata të cilët duhet me bë diçka, mundet me bë diçka, nuk flasin, heshtin, sikur ju pëlqen numri 18.000 fëmijë të vdekur, baqë dhe nana, e pleqe e arriti numri 70.000 të vrarë në një gjenocid të paparë në historinë njerëzore, edhe ata i kemi komshi. Thjesht është bërë një lajm ditor, po edhe në Gaza po luftohet, kaq. Pra, njeriu, dobësia njerëzore është se ai bëhet imun ndaj gjërave. Dhe haron, sikur trupi, ke po, nëse e pin një barë, shpesh bësh imun, s'ta ndal më dhimbjen. Dush me shku te mjeku, me bë një kontroll, me ta ndru terapin. Edhe na jemi bë imun, për arsye se ta ndjekish profetin e Zotit, do të thotë se ti dush me qenë full empati për njerëzit. Dush të kesh një dhimbje. Për arsye se me dhimbje trupi i ty tregon se je gjallë. Se të vdekur si dhe më kur gjo. Edhe ata të cilët janë me të meta, nuk i kanë më të meta. Me dhimbje për atë tjetrin tregon se je njeri. Nëse neve nuk na dhem për atë tjetrin dhe nuk interesohemi për atë tjetrin, krahas asaj që ne kemi arrit kulmin e komunikimit, kulmin në media, kulmin në informacione, çdo gjë po shihet, çdo gjë po filmohet dhe nuk na dhem për atë tjetrin atëherë. Këtu mund të themi që shpirtërorja mungon. Po. Zoti Baftjari, e keni në plan të sillni edhe botime tjera për figurën e profetit Muhammed? Muhamedi alayhi salatu wassalam besoi, ashtu siç kanë thënë një numër i madh të dietarëve të cilët flasin për këtë temë dhe shkruajnë, shekulli 21 do të jetë komplet i profetit të Zotit. Dhe njerëzit nuk do të ndalen duke shkruar, nuk do të ndalen duke bërë vepra të mëdha për profetin e Allahut. Padyshim se jeta e profetit të Zotit duhet të studiuar nga shumë kënde dhe çdo kush nga prizmi profesional të futet dhe të studioj jetën e profetit të Allahut, Muhammed a.s. A do të bëjë diçka tjetër? Unë e kam një doshkrim i cili është duke u redaktuar libri i dytë, po ajo flet më shumë për melhemat e zemrës dhe do të jetë mbi ligjërimet e mia të ditës së Xhumaa, pra një përmbledhje komplet ligjërimeve dhe ajo do të botohet shumë shpejt. Për profetin e Allahut kam një ide i dërguar i Zotit dhe fëmijët, për arsye se kjo pjesa e shkrimit për fëmijët dhe biblioteka për fëmijët, sikur e kemi të mangët dhe duhet të investojmë në këtë pjesë, është si ide, por nuk di nëse do të kem fuqi ta bëj. Urojmë që sa më shpejt ta fillosh këtë ide, më së të nevojshme për gjithë fëmijët dhe prindërit kuptohet, dhe sukseset le të vazhdojnë edhe me shkrimet e tjera që do i kenë në botimet e radhës. Unë ju falenderoj shumë që u bët pjesë e ritmit ditës. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën. Shumë kënaqësi që ta nisim këtë mëngjes së bashku. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën. Besoj që tham diçka për librin, sepse ata të cilët dëshirojnë me ditë edhe më shumë, duhet ta lexojnë librin. Po ku mund ta gjejnë? Te shtëpia Botuse Furkan. Te Furkan. Shtëpia Botuse Furkan. Pastaj në cilat librari të Shkupit, të Tovës, e qyteteve tjera e ka shpërndar shtëpia Botuse Furkan, nuk e di. Pse, do me thonë, libri i takon shtëpisë Botuse Furkan, thjesht autorësia është e imja. Është pjesë, po, e asaj shtëpie Botuse Furkan, po. Faleminderit shumë dhe suksese edhe në të ardhmen. Faleminderit edhe juve për ftesë.